Kanë përshtatë shkollave tona, është dashtë me shkru edhe vetë dhe kam shkru një 6 a 7 shfaqe e kom bo unë vetë skenarin edhe ato i kem titullu me Rrëmuja. Rrëmuja 1, 2, 3, 4, qështu, po reformat për standardet, jo reformat. Dhe me thonë, ka pas edhe hezitime në reforma, kështu që jena përpjek me paraqit përmes proteste përmes artit. Po, për me ditë me u vetëdisu, se kisha arsimtar që reagonin. Unë përpara kom marrë shembull, kam shkru për orën e gjuhës shqipe. Edhe tash kolegët të reagonin në atë e mu, ma kesh prekët pak nasi ose një vrejtje. E ma në fund e kom marrë me landën time, histori, gjeografi, edhe kështu që ka pas sukses shumë ajo. Mirë po, kem dalë edhe prej atyne temave, se kena pas edhe shfaqen ose seksionin për të.